Ish konkurrenti i Big Brother, Valer Kolnikaj, është shprehur se Luis Eli ka kompleks të tregoj originën e tij të vërtet. Komentet Valeri i bëri në intervistën për emisionin Se Luan Topi. Teksa komentojnë bifituesin e edicionit të BBV2, Luis Eli. A i tha se Luizi është nga Dukagjini dhe jo nga Shkodra dhe se e ka kompleks të pranoj originën e ti. Në fakt, Luizi është nga Dukagjini, por nuk e ka përmendur ndonjëherë. Në veri të Dukagjinit. Do ishte gjë e bukur të thuet nga ai. Sepse unë jam shumë person që dua të përmendet, si që them jam malsor, që ka shumë artistë të tjerë apo personaje që thonë jam nga Shkodra për të dukur më interesnat apo nga një vend tjetër për t'i dhënë vlerë vetes. Por mendoj që thjesht është absurditet i kohëve të vjetra, tha Valeri, pyetje. I vjen pak si turp po thua që të thot jam nga Dukagjini, mendoj që e ka si kompleks, gjë që nuk duhet ta ketë sepse është një krenari të jesh dhe nga Dukagjini, tha ai. Thank you.